Smarte? Ka thënë dhe Ljoshë? Po, smarte do ta shkruaj. Në familja jote, ka prish, hajde shifa ne, më që ka bo ne. Po, unë jam Pranvera Stojani. Unë do denoncoj sot për zotin Pjerin Ndreu, se ka arë na ka shem shpijat, pa na lon as një rrugë zgjidhje, as shpija, as bonus, të shko merë bonusin e qiras. Për që na duhet një bonus i qiras? Ku me marrë bonus e qiras? Vlla jem 60 e sa vjeç, nana jem e 80 vjeç. Qa i duhet bonus? Ku i ka na shpijat ne? Ne jena të lerrit këtu në Lezhë. Si nxjerr me një trave lapsit aj, edhe s'na pret në zyre, e si dhe të rogant. E kena taku kështu, kena fol në celular, na mbyll celulari, na fol rogante. Përgjigje, asi përgjigje, dilni për jashtë, shkoni ku doni, merrnu me ka doni, s'kini shtëpi akun, do t'ju baj rrafsh, merrni leckat. Si është kjo si edhe? Ne jena lezhnjan, ne jena lezhnjan mërë funi funit, si tallet me popullin aj. Po qa është aj mërë? Kriminel është aj me nxjerr familjarët jashtë mërë. Po ku jena ne këto mërë? E thot Bashkim Europian, po cili Bashkim Europian i pranon njerëzit qëto mërë? Ku ka Bashkim Europian kun? Si pranon njerëzit qëto? Na luj, na drita, prish njerëzi, rrif njerëzi, turru me ashtu policia. Mrapa thot ju jap shtëpi. Po cilët shtëpi jep? Ai me padësh me lon shtëpi të 2 vjet na kishte lon shtëpijat. Ne nuk dorëzohna, gjallë me frym. Edhe videon ka për t'jaque se ka ka ble votat me Ana Noken. Si e ka police, atje më fushkruj. Kam për t'ja qu edhe videon. Ana Noka, ka me gjitha ta. Kam për t'ja qu videon të spaku. E kam pa lajmru, ja kam qu fjallën edhe dojzvet. Po, me prova, me fakte, me video. Se ka ka ble votat. E ka dhe, aty inxhinier e ka njenin aty mbrena, edhe kjo është police si i ka lanë edhe shpinë. Më ka thanë vetë ajo, thuja këshu, më ka thanë vetë. Mrapa ta kapen policia kush dojde. Ka 100.000 lek për vota. Ne si kena marrë, po kanë ardhë. Ne si kena dhanë vota, si kena marrë, as si jap vota, as si jap vota as një herë, as ja kam dhanë as një herë. Qyre, edhe atina në kjo si i takon vetëm i kjo. Qyre, ku e ke legalizim, qyre. Ku e ke, pasuri e palujtshme, legalizim. Qyre, kjo si i takon atina, i takon vetëm i kjo pjesë. Qyre, nuk i takon as i pjesë tjetër atina këto, për me marrë. Se neve na ka prish edhe i herë sherri, pronari i tokës. Qyre ku e ke, qyre ku na ka prish shpin pronari i tokës. Shife, Zef Stojani, 2005-ën. Kena kërkue, s'na ka lon as i drejt, as kërkush. Të shdesha me thonë, ne do, i thona kryetarit bashkisë, se ne nuk do të dorëzohna, ne do të rrim aty për jashta, ti hajde venja rruslit, prishe, ban qatë dush, ne nuk do të dorëzohna, ne do të rrim aty, se ne kena punu 35 vjet aty për atë vend, edhe kena lerrit këtu në Lezhë, kena ba internim me burgje, jena mësu vdekje, le me tana jena mësue, ta dine mirë kryetari bashkisë, se prej nesh do t'i vinë funi, sa rralle, vetëm prej nesh do t'i vinë funi, se s'mund na ma me duru, se na ka ardhë thika këtu. Në ke bo, familja eme kanë bo internim, vllai më ka dek prej burgut. Ne as lek, gjo, nim jo, gjo jo. Ne s'jena tu i kërku nim mërë atina. Ne jena tu i kërku vetëm drejtën tonë. Që se ai ka dosht me shem, mos ju kishte dhënë as lek tërmetit, as leje ndërtimit. Ka dosht me shem është, po ka dosht me marrë 1 milion anena për leje ndërtimi, me marrë edhe të gjona tena mirë, tash e me vjen e merë gatshëm. Kjo ka kenë karabino, gjithë që ta miliona lek, 35 vjet njerëz që kanë nej qitu, tanë i kanë shpenzu që atë, sha kanë punu, si kanë punu, që aty i kanë shpenzu. Tash ajtë vjen ta marre, pa farë mo, si i thujmë në shqiptarët tena, me u prish venin, e mi nxjerr rrugë madhe, kjo nuk ban. Thuj, o zotni, ke karabino, ke shtëpi që atje karabino, shko pa në vetë bashkëdush. Një, e dyta, e dyta, tha, thoje, hajde ju, banorë sa jeni këtu, mlidhnu këtu, ti, po, hajde, që ku keni juristin e bashkisë, shkoni bëni noterin, deri filan 2 vjet, 2 vjet, 2 vjet, 2 vjet, merrni bonusin, qoni vend ku doni, mas 2 vjetë që ku keni me letra, shkoni merrni shtëpiet që ju japim na, shtëpiet falas. Shtëpiet falas, se di unë, se kito me bo planin, për me dhanë shtëpi me kredi, apo me kredit but. Me kredit but në nuk mund na me marrë shtëpi. Se unë jam 67 vjeç, nuk kam si marrë shtëpi unë. Me kredi, se s'më jep kush mu kredi. Shpia nuk na jep kush me qera. Kam dalë tanë Lezhën të e kërku mërë, nej 50 telefonata i kam ban telefon. Dhe thojnë nuk kena. Ku të shkoj unë me tre nipat e mi rrugët. Unë do dali të muj të ndalohem, do i qesi ato dy lecka që i kam mren, edhe një këtu kam për të nejtë, se s'kam ku të shkoj. Ka qershori, tha, mund të ju jap strehim. Se cilë qershor nuk e caktoj, se për këtë qershor jo. No, a, as për dy, as për vjet, për sot i vjet një fjalë. Varet se kur na gjen strehim ai. Ku t'i marrim një lek, ja për na pagoka një vit bonus ai. Po mbrapa, unë 128.000 lek marr pension, se jam invalide tash 30 vjet gati. Mirë, jam 60 vjeçe, nuk na jep kush edhe bankë se ne kena kalu moshën. Mirë zemër, jena shumë të stresum, shumë të mërzitshëm për ato fëmijë paktë. Tha e mosha jeme, s'më dhe ku jem, që kam Unosha nesër edhe vdes, po ku t'i lej tre nipat, e këtë hall kam. I lutem qeverisë, kush tjetë, more Edi Rama që a ministër, të vejnë dore zemër për ne fukarejt, se s'kemi ku të shkojmë, s'kemi ku të bajmë. Edi Rama, bani të natë vilë atje, për me strehu, Egjiptianët që janë ata iranianët, i pruni ishin gjithë, i dhanë edhe me hare me pi, si konta, kurse venalit e vetë, që shqiptarët e vetë, i qetë në rrugë, ja gërmadhën se e ka ba këtu të shpia të gjithëve të neve. Ju lutem, veni dorën zemër, si jemi shumë, shumë keq.